Publikimi audio përgjimeve nga Gazeta Bild është frydzuar nga lideri Partisë Demokratike Lulzim Basha si një argument i shtuar për akuzat e opozitës se Kryeministri Edi Rama ka bler vota në përmjet bandave dhe trafikantve në të drogës. Në një postim në rjetet sociale, Basha ka theksuar se gjasht përgjimet e publikuara si pjesë e dosjes 339 janë radiografia e pushtetit i legjitim të Kryeministrit Rama. Bisedat tregojnë fuqin e krimit organizuar, për të ndikuar në emërimin e deputetve dhe të krye bashkjakve të partisë socialiste, për të blerë votat për logarit e diramës si pas objektivit të caktuar për i ti. Basha ka theksuar se prokuroria e kontroluar nga qeveria po mban pengë këto përgjime dhe si pas ti kjo konfirmon se parlamenti është produkti krimit organizuar dhe se me Edi Rama nuk mund të ketë zgjedhje të lira e të ndershme. Sot më shumë se kur, vendi ka nevoj për një zgjedhje politike e cila kalon për mes larkimit të kureministrit i legjitim Edi Rama krijimit të një qeverie transitore që të garantoj zgjedjet lira e të ndershme. Dosja 339, por edhe kandidati i pësës për bashkin e Shijakut, kanë që në qëndër të akuzave të opozitës për lidhjet me bandën e avdylejve si shëmbulli indikimit të krimit në zgjedhje.